Që nga 15 tetori deri në datë 1 nëntor, policia ka gjobitur afro 9500 qytetar, pasi janë kapur në rrugë pa maska, duke thyer aktin normativ të qeverisë për mbrojtjen kundër COVID-19. Gjobat janë vendosur në masën 3000 lek. Thëndryshe, në vetëm 2 javë janë faturuar rreth 28.5 milion lek nga këto gjoba. Parat do të merret nga qytetarët përmes faturës së energjisë elektrike, ashtu siç është bërë ditur edhe më herët nga instancat shtetërore. Burime nga policia e shtetit konfirmoi se grup mosha më e gjobitur për mos mbajtjen e maskës është nga 20 deri në 40 vjeç. Brenda kësaj fashe, më të rinjt kanë numrin më të lartë të ndëshkimeve. Nga ana tjetër, moshat nga 40 deri në 60 vjeç zën 1% të vogël të gjobave. Përsa i përket gjobave për lokalet në zonën e ish-bllokut, të cilat nuk kanë respektuar orarin për mbylljen pas orës 22, deri më tani janë 7 të tilla të ndëshkuara me nga 1 milion lekë secila.